Ana, momenti më i sikletshëm kur kam qenë në një intervistë televizive, ka qenë? Momenti më i sikletshëm, pritë të Që mund të mendojmë. ketë ndodhur diçka ose ku diun? Po, ka qenë një moment që kishim për të filluar transmetimin dhe më ndodhi që fustani më ngris në ato momente dhe nuk kisha tjetër me vete. Pasi kemi qenë duke regjistruar 2-3 puntata njëkohësisht dhe një veshje më mungoi, kështu që e improvisova diçka në garderobën e Top Channel-it ka qenë edhe dola ashtu. Okej, mirë dola, nuk dola dhe aq keq. Pa tjetër, ka ca raste që nuk ka rëndësi veshja, ka rëndësi trupi. Dhurata më e shtrenjtë që ka marrë nga partneri është, kur ka pasur një partner, se e tregove më herët që nuk ka dikë për momentin e jetën Dhurata më e tënde. shtrenjtë. Unë besoj që gjërat më të shtrenjta janë ato shpirtërore, më shumë se sa materiale. Kështu që ka patur shumë gjëra shpirtërore që më kanë bërë dhurat dhe ato ngelen në kujtimet e mia. Për herë të fundit fjalën të dua e kam thënë. Ah, po bën shumë kohë. Po bën shumë kohë. Është shumë e vështirë bjeta ta thuash fjalën të dua. Por ka shumë njerëz që e thonë edhe shumë lehtësisht. Është bërë tani si diçka të kam gjanë të dua. Po që unë e kam vërtet shumë vështirë. Në momentin që do e them, do ketë vërtet shumë peshë si fjalë. Cili është ai tip para apo veçantitë e një mashkull që në qoftë se nuk e ka, nuk do të dilja në takim. Tipar, nga ana fizike, nuk është se të rrishem shumë nga kjo pjesë. Mund të dilja edhe me një njëri që nuk është se mund të kishte format perfekte, nuk është se ndikojnë shumë të gjërat e kun, mjafton që të jetë i komunikueshëm, të jetë i dëgjueshëm, të jetë njëri i mbështetës për ty mbi të gjitha. Kjo më përmbush më shumë se sa ana fizike. Ana fizike, okay, mund ta ketë, mund të jetë perfekt, është për veten e vet. Nuk është se më mbush mua shumë ajo pjesë. Edhe unë mund të jem perfekte, po nuk besoj, nuk dua dhe nuk dua që një mashkull mua të më shohë vetëm nga pjesa fizike. Dua të më shohë formimin tim, mënyrën se si ai ndihet me mua, sesa këto gjërat e tjera. Qartë. Pra ty jetë i komunikueshëm, i kuptueshëm. Kam bërë një ndërhyrje estetike sepse ma ka kërkuar atëherë partneri. Jo, Asnjëherë. asnjëherë. Unë vetë jam e fiksuar pas pamjes time dhe nuk është se i lëvend me shkujve të ma thonë këtë gjë. Dhe madje, sa herë që mund të kem bërë në një gjë të vogël, trajtuese, gjithmonë më thonë, pse? Pse? Ishe shumë mirë, për çfarë të duaj? Gjithmonë kanë qenë kritik ndaj kësaj pjese, por unë nuk është se dëgjoj shumë njerëzit e Qartë, po në tjerë. fakt ndodh, por shumë nga sa dëgjon, sa di, domethënë në këtë realitet ndodh që një ndërhyrje ta bën sepse ka kërkuar partneri. Më shumë influencohen nga vajzat e Instagramit, nga jeta që shfaqet në Instagram, shfaqet gjithmonë ajo jeta perfekte kur ti je gjithmonë e kuruar, me make-up, me veshje që duket shumë bukur, po. Dhe tërhiqen femrat më shumë tërhiqen nga kjo pjesë. Thonë, ja sa bukur duket Ana kështu, po Ana nuk është dhe në jetën e përditshme ashtu, sa zihet nga gjumi, nuk është gjithmonë ashtu e kuruar. Normal që ndikohen nga kjo gjë edhe thonë mund të shkojnë, ka shumë raste që kam dëgjuar që mund të vinë dhe të referohen me një foto, thonë çka ka bërë Ana, Ana për shembull, besoj se mund të ketë bërë syt, mund të ketë bërë buzët, mund të ketë bërë mollëca, ta ku diun se çfarë, dua ta bëj dhe unë. Edhe janë shumë të fiksuara pas vajzave që shfaqin jetën e tyre në Instagram. Po kjo gjë nuk është e mirë, se aty ka shumë gjëra që ndikojnë, ka dhe efekte, ka edhe gjëra që ti duhet të jesh patjetër e kuruar kur e hedh një foto, nuk mund ta hedh thjesht jam këtu e bëra dhe e hodha, se qa kuptimi ka. Okej, ka kuptim edhe ajo, por që Qartë, ti do diçka të Instagrami kuruar, është do ai diçka që tjetër për Instagramin po, tënë. do diçka më të kuruar. I kam shkruar ishit në një moment dobësie, por më pas kuptova që nuk duhet ta kisha bërë. Jo, asnjëherë. Asnjëherë. Asnjëherë nuk ndodh kjo gjë. Nuk Pse? ndodh dhe s'ka për të ndodhur kurrë. Në momentin që i ndan gjërat, nuk je më me atë njerëj. Për mendimin tim kam mbaruar ajo gjë dhe
Okej, ne mund kalojm shumë momente dobësie në jetë, por nuk mund të gjesh ngushëllimin tek diçka që ka mbaruar, pasi ajo ka pasur një arsye të fortë pse ka mbaruar. Unë mendoj që t'i lëm vend gjërave të reja, sesa të kthehemi pas në kohë me ato gjëra që kemi kaluar. Se nëse do ishin të rëndësishme vërtet apo do të na kishin përmbushur, do vazhdonin të ishin aty. Dhe për ty kur diçka mbaron, mbaron dhe nuk flet më fare, apo mund të ishte edhe shok? Jo, nuk flas më fare. Fare, jam shumë fanatike nga kjo pjesë, nuk e ngatëroj asnjëherë lidhjen, ndjenjat me shoqërinë. Kam patur simpati për një personazh publik që kemi qenë në një panel, por nuk ja thash asnjëherë. Jo. Jo, kuptim, kuptim. Një kompliment, një gjë, një por që nuk ja the. Dhe pse s'ja the? Edhe ira shpishmanit. Jo, nuk është se ka ndodhur realisht. Unë jam shumë tipi drejt për drejt, në momentin që më pëlqen diçka, e them, edhe nëse më tërheq në aspektin shoqëror, është diçka e bukur, ka veshur diçka të bukur, a ku diun se çfarë, mund ta them lirshëm dhe se kam problem. Por që të kem pasur ndonjë simpati më të fortë, edhe s'ja kam thënë jo, jo, s'ka ndodhur. Po edhe mund të ndodhe, nuk i diet. Mirë, ne po themi çfarë mund të ketë ndodhur, por deri tani jo. Nuk ka pasur. Kështu që të ezauruara pyetjet, shpejt përgjigjet e dhëna, përveç pjesës profesionale, Ana, jemi drejt mbylljes. Të pëlqen rikthimi dhe të jetë pjesa publike prap, diçka në televizion, diçka që apo njëherë mirë i ke mbyllur këto gjëra. Pra në planet e ardhshme të afërta të tua. Shiko, mua gjithmonë bota e televizionit më ka pëlqyer shumë dhe arsyeja më e madhe që un kam hyrë në përputhen ka qenë për të më shërbyer dhe për pjesën e televizionit, pse jo? Dhe nuk besoj se do gjej ndonjëra të shkëputjen përfundimtare nga bota e televizionit. Thjesht në qoftë se më ofrohet diçka që unë e gjej dhe veten time aty, pse jo, do ishte kënaqësi e madhe. Mm-hmm. U shkëpute për të rikthyer dhe për të mos ikur, i bie. Shpresoj. Shpreson. Në një lloj kuptimi, ke bërë mirë që je shkëputur? Si thua? Po, besoj se njeriu ka nevojë në jetë të shkëputet për një farë kohë për të arritur edhe për të kuptuar çka do në të vërtetë. Kështu që besoj se më ka shërbyer goxha. Faleminderit Anë që ishim së bashku. Shumë suksese në angazhimet e tua të reja dhe në gjitha sa ti do të arrish. Shumë faleminderit Bjeta, ju shumë e mirë. Unë ndjeva shumë mirë në këtë intervistë. Faleminderit. Edhe njerë, juve që në ndoqët gjithashtu, java sa po ka filluar, bashk jemi këtu ku si gjithmonë ka vesh një ftesë në Orën 5 Top Channel. Nesër jemi në ditën e madhe të shqiptarve me një personazh që i ka munguar, me një personazh që është përmendur shumë, ka rrezikuar dhe u zhduk për vite nga jeta publike, sepse duhet rrezikoj me aktin që bëri në kuadër të patriotizmit dhe atë dashurisë. Por do të flas nesër nga ai vend ku ndodhet. Mësoj më shumë. Nesër këtu ku ka vesh një ftesë në Orën 5 Top Channel.